Policia e Krujës ka zhvilluar një operacion ku gjetën dhe u sekuestruan një sasi municioni luftarak dhe 14 fitila zjarrpërcjellës në oborrin e banesës 48 vjeçarit Ylli Zalla, i cili dyshohet se ka furnizuar me armë autorët e vrasjes 2 fishë të rinasit ku humbën jetën Gjilman Dodani dhe Munçi Shaljani. Në njoftimin e saj, policia ka bërë me dije se sendet e gjetura janë sekuestruar ndërsa po punohet për kapjen e 48 vjeçarit. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit Policisë Krujë, gjatë kontrollit të kryer në banesën e shtetasit të shpallur në kërkim Ylli Zalla, gjetën në obor një sasi municioni luftarak dhe 14 fitila zjarrpërcjellës. Sendet e kundërligjshme u sekuestruan me cilësinë e provës materiale, ndërsa vjen puna për kapjen e shtetasit Ylli Zalla, njofton policia. Zalla rezulton i shpallur në kërkim, pasi policia zbuloi një arsenal armësh në fshatin Zallë të Fushë Krujës, në kuadër të kontrollet të zhvilluara pas atentatit të rinasit. Policia gjatë një operacioni tjetër të zhvilluar në muaj shkurt, zbuloi 24 kallope tritoli, 11 granata dore sulmuese, sasi lëndësh plasëse gati për shpërthim, të montuara me kapsolla detonatore, fitila zjarrpërcjellës dhe 5 ndezësa granatash. Në ky operacion u sekuestruan dhe 6 kg kanabis sativa dhe uniforma policie. Ylli Zalla ka precedent penal në të njëjtën fushë, pasi është arrestuar edhe në vitin 2014 për prodhim të bombave artizanale.